Bashkimi Europian synon të japë konsumatorve të drejton që paisjet elektroshtopjake të vjetruara si lavatrica apo televizor të riparohen nga kompanit që i kanë prodhuar. Kjo do të jetë mundur dhe pas përfundimit të garancis me objektivin për të reduktuar mbeturinat dhe për të zgjatur jetën këtyre paisjeve. Komisioni Europian propozoj regulat të reja si pas të cilave prodhuesi do të jenë të detyruar të ofrojnë riparime për një produkt për 5 dhe në 10 vjet pasja i është shqitur, pavarësisht nëse garantia ligjore është ende e vlefshme apo jo. Regula do të zbatohen për frigoriferët, fshesat me korent, televizorët, lavatricet dhe malërat e tjera i që konsiderohen të riparueshme si pas ligjit të bëhes. Bëheja po negocion regula i që do të zgjeronin këtë gjë dhe për telefonat inteligent dhe tabletet. Konsumatorët dhe bizneset europiane në zjerin jashtë përdorimit në mënyrë rutinore, malëra i që mund të riparohen duke grumbulluar në beturina dhe duke hedhur pjesë që mund të rekuperohen dhe të ripërdoren. Një studimi viti 2020 nga agjencia i Gjermane e Mjedisit zbuloj se jetë gjatësia e përdorimit të parë për produkte duke përfshirë, televizorët dhe pajisjet e mëdha elektroshtëpjake është ullur vitet e fundit. Disa produkte nuk ishin të dizajnuara për të riparuar lehtësisht ndërsa për të tjerët ishte më lirë të blinin një produkt të ri se sa të riparonin një të vjetër. Në shumë raste, konsumatorët thjesht zëvëndësuan madhëra që ende funksiononin sepse donin një version më të ri. Si pas regulave të bëjes, kompanit do të duhet të riparojnë falas një produkt me defekt brenda periudës e garancis ligjore dy vjeqare nëse kostoja e riparimit është më e lirë ose e barabart me zëvëndësimin e produktit. Pas kësaj date, kompanit duhet të ofrojnë ende riparime, falas ose me pages. Beja dëshiron gjithashtu të aktivizoj një shërbim online për të ndihmuar konsumatorët të gjenë riparues vendas dhe mendonë se konkurenca me riparues të tjerë do të rrua një kufim bi kostot. Organizata Europiane e Konsumatorit e mirë priti propozimin, por tha se do të kishtë më shumë kuptim zgjatja e periudhës ligjore të garancis për produktet me jetë gjatësi si frigoriferët. BEA po negocion një sër politikash për të nëzitur kompanit drejt prodhimit të produkteve më të shëndrueshme dhe për të dhe konsumatorve informacion më të shartë në lidhje me ndikimin mjedisor të asaj që ata përdorin.